Nuk patat nevoj për vendimin tim se ndërhyt pa asë një arsye. Po, okay, ja, nuk ndërhyt, ne korrigjuam emrin e Jack Smith, asë gjë tjetër. Jo, se ke ndëgju mirë, se Jack Smith e tha. Ok, më falë. Po, ka mundësi që nuk është ndëgju mirë. Dakor. Edhe e parënësishme është, dhe ke ndëgju mbi emrin pëse. Dakor. Atëherë, janë dy gjëra cilat mund ndodhin si pas interpretimeve këtu. E para, se sa do të ndikojnë, njëra është sa do të ndikojnë administrata Trump në gjykatën speciale, që kjo reflekton gjithashtu në ngjarjet në Kosovë, dhe sa do të reflektoj direkt në marrëdhënien me Albin Kurtin, respektivisht, a do tjetë marrëdhënien me Albin Kurtin, apo marrëdhënie edhe me popullin Kosovës, e cili ka votuar 51% Albin Kurtin. E para, është një grup oportunist bukur i madh, gjithmonë 17-20% që përcakton votën në Kosovë, dhe ai grup zakonisht o friksohet ose merë dhejën që shtu për ta ndryshuar votën. Unë besoj se fitoria Donald Trumpit do të ndikoj të kjo votë oportuniste, për asy se populli i Kosovës e ka një frikë për shkak të marrëdhënies që qeveria Kurti ka pas me Donald Trump, Donald Trumpin e parë, dhe Baton, nuk më, baton, ndoshta nuk më kuptove. Jo si do sillet votuesi kosovar ndaj administratës Trump. Unë dua të di në gjykimin tuaj, si do sillet administrata Trump në raport të Kosovë-Serbi. Po, po e njëjta është, administrata Trump realisht krijon frigë se çfarë do të duket ose si do të duket një politike institucionet Kosovës karshi kësaj administrate e cila ka qenë armiqësuar. Dhe ky armiqësim ka ndodhur në 4 vitet vazhdimisht. Duke i përfshirë edhe shokun tan Grenell ose nëse shokun tan Cinizëm, por ato që ti e quan një miqësi profesionale. Jo, por jo, profesionalisht nuk jam diplomat. Unë kam mik, nuk i fshehem kësaj. Besoj që edhe ju keni udhëtuar deri në New York për të ndërtuar një raport miqësie dhe s'bëni keq. Baton, nuk vepron. Baton, nuk vepron. Shtetet e Bashkuara të Amerikës në raport me inatet e popujve. Kanë gjë strategji dhe kanë interesa politike. Nuk besoj. Nuk është se mbështetësit e Albin Kurtit ishin kundër Trump dhe pro Kamala. Kryesisht mbështetësit e Albin Kurtit ka qenë gjithmonë kundër qëndrimeve zyrtare të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Po me çka mendimin ti, me çka kimin mendimin tëm se të ma pyet timin. Unë po them jo, si reflektohet kjo. Unë nuk po t'jap mendim. Unë po them fakte. Unë po them që ai që po flitet për po korrektoj, po korrektoj faktet. Atëherë, ai që po flitet te republikanët, ata pak njerëz që i kam takuar, është një gjë. Që administrata Trump e ka një përpjekje për ta kthyer gjendjen e 2019 për arsye se ka qenë ofenduar në atë stopimin e asaj marrëveshje në aeroportin e Vjenës, siç e tha edhe Meliza. Kjo është e para. E dyta, Grenell ka provuar në emën të Trumpit dhe në emën të vetvetes të komunikoj me zotin Kurti për një kohë gjatë, 4 vite. Dhe as telefonin nuk ja ka hap, dhe ky e ka një hatër mbetje publike. Dhe cili do që tjetë pozicioni ti, nuk do tjetë të thjeshtësuar se administrata amerikane nuk ka mbamendje dhe hatër mbetje me sjelljet e tilla. Nga e dini ju që Grenell s'ka pas komunikim me Albin Kurti? Pse je i bindur për të? E ka thonë publikisht se jo, nuk thamë unë a ka pasur. E ka thonë Grenell vetë. Po, dhe unë nuk e njo. Unë nuk as kam ide, as e kom takuar as njerë zotin Grenell. Unë po thamë që e ka thonë publikisht, ato që e kam lexu publikisht, po interpretoj ato. Dhe një gjë t'il, unë nuk besoj që do të thjeshtësohet deri në atë pikë që marrëdhënie do të jenë ngrohta me njëherë, ose do të jenë politike me njëherë. E treta, aje që është e kam bindje, demokratët dhe republikanët dalojnë shumë në diplomaci. Republikanët nuk kanë pritje të mëdha, janë të shpejtë dhe nuk presin që pala tjetër t'ia përgjigje kur don vetë, ose ta presin e pafundësi. Spaku, deri me tash, republikanët kanë treguar këtë gjë. Dhe unë nuk besoj që do të ketë një farë
ping-pongu diplomatik, sikur kishte me administratën ose State Departmentin e kohës e Biden. E qartë, se ka një gjë interesante, Baton, se ndalove tek gjykata speciale, që është pika kryesore, është shumë interesante. Jo vetëm ato çfarë më ka, kur kam biseduar privatisht me Richard Grenell, por duke qenë si ka deklaruar dhe publikisht. Qëllimi i tij dhe misioni i tij është të rikthej gjykatën speciale në institucionet e Kosovës dhe ta kthejnë në Kosovë. Vetëm atëherë mund bëhet i mundur. Prit. Vetëm atëherë mund bëhet i mundur. Dhe informacionin pastaj shko. Po, prit, jo, e ka informacion. Domethënë këtë gjë e ka thënë. Ka thënë një deklaratë të djeshme. Prit, e ka thënë dhe publikisht. E ka thënë dhe baton, e ka thënë publikisht. Që ai po insiston për lirimin e Hashim Thaçit dhe kjo gjë zihet duke kthyer gjykatën speciale si gjykatë Kosovës me selinë në Kosovë, jo në Hag. Tani ka një moment tjetër. Të vetmit, nuk e dinat Kosovë Tiranë, nuk kujtohet, por të vetmit që ka votuar kundër gjykatës speciale në Parlamentin e Kosovës me selinë në Hag, është vetë vendosja. Pra në këtë pikë, pavarësisht raporteve personale, sa i përket gjykatës speciale, në ka konvergjent në ka qendrim të njëjtë në Kosovë, është qendrimi i partisë Albin Kurtit me qëllimin e Richard Grenell. Nëse tash të nalem se çfarë ka ndodhur dje. Dje ka pas një deklaratë publike që të gjitha dosjet e Jack Smith, administrata e Donald Trump do t'i zhvlefsoj. Nuk ka thënë asgjë specifike se cilat janë ato, duke përfshirë edhe dosjen e gjykatës speciale ku ai ka qenë krye prokuror. Vetëm se unë të pyeta konkretisht sa mund të rrezikojë Kosova me një administrat Trump. Ndërkohë që ti po flecin i vizitoi rregullt i Hashimit në Hag, si shok, me që përmendet termin shok. Dua analizë. Ta lëm pjesën e gjykatës speciale. Analiza është kjo. Nëse kemi një deklarim nga republikanët se të gjitha dosjet e Jack Smithit do të largohen nga procedurat. Kjo i bie që dosja gjykatës speciale do të bie dhe prokurorët të cilët janë ambasadorë të State Departmentit në gjykatën speciale të tërhiqen. Se si që dini, Amerika nuk e përkra asnjë gjykatë ndërkombëtare për arsyenat e veta. Dhe ata janë ambasadorë. Prokurorët atje janë ambasadorë. Gjykatë në Hagës për krimet në